Gazeta Shqiptare.com zbardh planin e hartuar nga misionet ndërkombëtare në bashkëpunim me autoritetet shqiptare për mbështetjen financiare dhe garancitë e tjera për njerëzit e drejtësisë së re dhe familjarët e tyre, për t'i bërë ata të pakorruptueshëm. Të gjitha propozimet të cilat do të kthehen në ligje pasqyrohen në fazën e dytë të reformës në drejtësi. Konkretisht, përpos propozimit për rritjen e pagave, madje mbi pagën e presidentit të Republikës, gjyqtarët dhe prokurorët do të mbështeten me kredi të buta, për të siguruar banimin, sidomos për ata që ushtrojnë detyrën jashtë territorit të vendbanimit të tyre. Po ashtu, strategjia parashikon rishikimin e sistemit të shpërblimeve për gjyqtarët dhe prokurorët me qëllim përmirësimin e tyre financiar në përputhje me përvojën në punë. Do të rishikohet gjithashtu sistemi i gradave dhe vështirësive të njerëzve të drejtësisë. Po në këtë kuadër është parashikuar zgjerimi kompetencave në planifikim, menaxhim dhe administrimin e financave nga vetë sistemi i drejtësisë, duke siguruar një balans të drejt dhe proporcionale të këtyre kompetencave me kompetencat e ekzekutivit dhe legislativit. Në fazën e dytë të reformës në drejtësi për postë të tjerave, parashikohet përmirësim rënjësor i trajtimit financiar dhe masave mbështetëse dhe për familjet e tyre. Prokurorët dhe gjyqtarët do të mbështeten financiarisht edhe pas lënies së detyrës.